O ecran. Nësë dhe markuar. Ha? Sdi. Elmedin. Sdi. Sa dështë të markuar, apo? O vloni, si di marit kështot. Do të ditat të shqepë. Mitfo. Mitfo? Po. Sdi. E që të kajnë antështë të markuarës? Sdi. Sdi san. Strieda. Nuk është Friday today. A kuptove tash? Jo. Srijeda. Sot e markuar është. Di mas vjen dita parë, dita dytë, dita tretë. Po, dita tretë sot. I 14 i vjen. Po. Po. Meta. Ça bën? Ça po bëni më ashtu? Ai keni ikë ti pimpi aty ta? Mshëlim, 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 mshëlim. Jo, jo, kri, mshëllë, më zbaj gorë në pritë mage. O kri, mshëllë, o kri, që në mërdi, o kri. O kri. Po mshëllë, më rëse pëtëfta, jem i irti. Bërë, unë i pashkejnë, bërë. Në të në në lukë, kush. O, së më i kapu. Kësë është mirë pasha zëtën. Shite, po mirë pashkejnë, shumë rapë. Po, keqa të njëri. Hajde, kinë, bërë, hajde. Magi, mshëllë. Turp! E boni sëri. Ose turpi dhëtë me torë, po ku me të qatë tonë të jodoj? Me të sëmë jashtë. Ka dalë pi kontrolës, po dita që me bu, po provokanë. Ti! Oh, hajni mje? Po më hupe, më shkaj këtë tonë. E basi këtë gërë. Hajde, Magi. Ka dalë pi kontrolit, loja, s'po shitët, ma ta është dhe janë i së provokanë. Që me mu viktimizu. Shkaj të i të maqina. Së dika. E kingurin, kam dhe Australi. Ajde kingur. Arde gjën kingurin. Kuku dika. Ajde kësa për. Mi ta tjez. Ke shumë drejt me shkel më borën të më në më orët. Dika. La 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 la. La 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 la. Më mujtë më shku të i të macina, në orë sa më qëni. Ullu këtu? Po, qëmë të i të macina, pra? Hajde, ukre. Për me, për i. Po, valaj. Qo që një për këtë punësh? Hajde, që më jamor me fistanën. Grita për i të? Që që një... Bret, bret. Bilion të kësha shtuj, ma shumë, sa pështuj të... Pit, pit.